Nismës mbil pemën të ndu janë bashkuar dhe Ministre e Mbrojtjes Mimi Kodheli dhe Ministri i Shëndetësis Ilir Besha. Aksioni gjatë së dielës ishte vendosur në qendrën spitalore Nën Tereza në Tiranë, ku forcat e armatosura kanë dhënë ndihmën e tyre në mbjelljen e 200 pishave të reja. Ministri Kodheli sqaroi se kjo nisëm është në funksion të përmirësimit të mjedisit, i cili vazhdon të jetë rrezik për jetën e qytetarëve. Është me të vërtetë një nga shembujt më të mrekullueshëm, madje edhe unikal për fat keq, të asaj se si ne të gjithë bashk mund të japim sa do pak në favor të gjithë përbashkët, në ndihmë të gjithë përbashkët, ambientit tot përbashkët, i cili në opinionin e të gjithëve ne mbetet një risk shumë i madh. Mbetet akoma i pa dëshirueshëm nga të gjithë ne. Ministri i Shëndetësisë falenderoi forcat e armatosura për nismën që kanë marrë për pastrimin e territorit, si dhe për aksionin e sotëm. Ne kemi për detyrë që të sigurojmë së pari furnizim normal me barna, pajisje që funksionojnë, po besojmë se edhe mjedisi i spitalit është pjesë e rëndësishme e kujdesit që japim. Nisma mbil pemën tënde i ka dhënë Tiranës 600 pemë të reja, ndërsa pritet që të shtrihet në të gjithë vendin.